qatë si kanë pas kujdes vlazën sahabët radiallahu anhum. Thot Ebu Ghalibi, e kanë falë një namaz të gjenazës me Enes bin Malik. Tha e prun një bur, u qu Enesi, tha t'ja falë namazin. Tha shkojmë bas kokës të gjenazës, të dhëmë gjenazja është rinjë, kokën e koptu gjenazja, dhe t'ka shku drejt të koka e gjenazës. Është dretu dhe ka marrë të këmirë Allahu Akbar. Ja ka falë namazin e gjenazës. Tha pasi e kriti namazin e këtoj burrit, erdha një gjenazë gru prej Kurejshve. Erdhë një gjenazë gru prej Kurejshve. Than, apë e mërë që t'ja falish namazin, o e ba Hamza, apë e mërë t'ja falish edhe kësaj namazin, tha po, a e gjenazëja është rrit, tha qishke të koka ki burit, Anas bin Malik, e tha shkoj tha drejt midis gjenazës. Në mesin e gjenazës, ato u ndalën dhe shikun Ala bin Ziyad, tha, o Enes, a kështu e ke pati për nga meri në Allahu që i ban? Atë buri shkove të krija, shka të shtini tash me lujt vendin prej ati në mes kësaj. Pse u gru, për çka? Tha, a kështu, shiko sa preciz janë konë, a kështu dhët e ke pa për nga meri në Allahu të ban? Kështu që ish u ule ti, thot po kështu ka po për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam. Tha pasi që u kri namazi gjenazës, u këthi ala dhe ju tha, o ju njerëzi, mësonja sunetin e për nga meri të Allahot. Kujdesni ndaj sunet për nga meri të Allahot, në kur të falet bur të koka, kur të falet gru në mes. Kështu Allah të ndërshëm, ato janë konë të kujdeshëm ndaj sunetit për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam.